Ëndra e fëmirisë për të qenë mjek i është venitur Mario Jovanovskit. Pas diplomimit vazhdoi specializimin dhe tani është në vitin e parë. Ai duhet të paguaj vetë studimet që i bie mbi 10.000 euro për të paktën 6 vjet sa zgjat specializimi. Por edhe pse e mban orarin e plotë të punës, madje edhe kujdestaron pa praninë e specialistëve xhexhës, Mario dhe gjithë specializantët e tjerë me vetë financim nuk marrin asnjë denar për shërbimet e tyre. Ova moja prikazna znaqë delat i sudbina oku. Sikur rrëfimi im fat të njëjtë kanë edhe 1000 specializantë të tjerë. Ndahemi në dy grupe. Njëra pjesë janë specializantë privat, të tjerat janë shtetëror. Të gjithë punojmë me orar të plotë si mjek, duke i shërbyer pacientëve. Por ne që jemi rreth 600 specializantë privat, nuk paguhemi asnjë denar. Ministri i Shëndetësisë Nikola Todorov të premten hapi konkursin e tretë për pranimin e 47 ginekologëve specializantë me vetë financim. Përmes dy konkurseve të mëhershme të programit të bashkëfinancimit, shteti subvencionon 160 specializantë privat. Në këtë projekt do të përfshihen edhe 47 specializantë ginekologë, të cilëve qeveria u ambulon 90% të shpenzimeve për studime, por as këta 207 mjek nuk do të marrin paga. Kurse për statusin e 400 specializantëve tjerë që mbesin jashtë kofinancimit, Todorov thot se s'ka zgjidhje derisa nuk ka interes prej tyre. Mundohemi që pjesën më të madhe të atyre, që vetëm se janë në specializim privat i kyqim në sistem, për shkak se edhe shteti ka interes. Ata veti financojnë studimet, andaj, se sa më afër përfundimit të specializimit, shteti të tërheq këta specializant do të ketë interes më të madhe shteti. Specializantët e shohin këtë çështje me sy shumë kritik dhe dyshojnë se po zbatohen standardet e dyfishta. Biljana Dodeva është specializante private. Ajo thotë se nëse të gjithë 1000 specializantët do të bojkotojnë punën veç një ditë, atëherë klinika universitare do bllokohet. Ato ai dhan nov konkursot pret është një konkurs i ri që është paraqitur para disa ditësh, ku do të pranohen 100 specializantë të ri me vetë financim. Në këtë situatë, ministri thotë se do të na zgjidhë problemin, kurse në anën tjetër hapen 100 vende të reja për specializantë të rinj, të cilët gjithashtu do të punojnë pa pagesë, pa stazh pune, pa sigurim shëndetësor. Ish ministri i Shëndetësisë Merz Selmani tërheq vërejtjen se institucionet përkatëse shëndetësore kanë buxhet që të punësojnë mjek të përgjithshëm dhe ata të nisin specializimin brenda institucioneve. Gjatë kësaj kohe, thot Selmani, të njëjtit specializojnë, por edhe marrin pagë si mjek të përgjithshëm. Kjo do të ishte qasja më e drejtë dhe një projektim afatgjatë që të kemi një shëndetësi të qëndrueshme, se kështu siç vepron politika aktuale e Ministrisë së Shëndetësisë, ne shumë shkurt do të ngelim pa specialistë. Janë në një situatë jo të palakmueshme, po me një shtrëngim abnormal që Ministria e Shëndetësisë, ministri me siguri e ka bën viteve të fundit, i bën një qasje sikur një torturë jo bëhet mjekëve të arshëm të cilët duhet gjithë neve, 2 milion njerëz në Maqedoni duhet na shërojnë. 6 muaj më parë është mbajtur një protestë nga specializantët, të cilët kanë kërkuar nga ministria që të rregullohet statusi i tyre. Biljana Dodeva thotë se edhe pas nënshkrimit të peticionit nga 350 mjekët specializant, problemi i tyre po neglizhohet. Sipas saj, mbi 800 specializant nga Maqedonia dyshohet se kanë shkuar të punojnë në Perëndim, dhe Dodeva nuk heziton të thotë se do të veprojë edhe ajo njëjtë.